Mërzit kush për mu kur kam harë unë. Po vaj, po i re njerëzve në qafë, nënë e motër, Nuk vjen në tonë dhe në vazak kur e ke harë, dhe këtë kanë qesh, e në unë porë. Po jo erdhe mu, mirë ma kanë bo se e kam krujt pythën në shoku. Ja, a di kush jesha më fort, unë kur thoshe ti e mura glokun e në montoshin videon të hik pule. Ah, tu ngene dho. Jo, rëp dhe unë e kam eri, o vllaj, po nuk gju kush, nuk bo kush probleme këtë, o vllaj, po netën puntate. Po i re njerëzve. FV, respekt. Me drejtë e kije për vëllë. Po pe punë të tuja nuk vjet rref një i katër. Për zotin A, kur po, rresht. po, të gjithën të rrafin o vllaj, si të rrafin. Rëp mileti dhe i kanë vra, jo i kanë rraf. Jo, Janë po tjerë, ata, janë tjerë, janë tjerë. Mos u kros. E ke vrarë. Po që pesha, je po të lypin Tiranë, je po të lypin Itali, janë në Suedi. E ka një shprehje shkodrën ku Nuk e thonë di, kim për vetë janë qa qef. për qa u pat kap me ty kushoj. Po, pyte. Atë ka pas shajt më përpara në i herë tjerë. Jo, Unë i tash pata shkru, i pata shkru në privat, o kozak, i thash, je ka video, se s'po lezet me fol për shqiptarët. Nisi te Kosova, burr. Puna e shamës që bënte ndaj shqiptarëve të Kosovës, se jo Erdhi Semi Dubai, the father. O bata Sem. Rri urti Jo, të Sam. bata. Nisi te Kosova, o Sam, se shatë e Kosovën i kishte shkruar kjo vallë, nuk na gjë, bësh na le privatisht çdo gjë. Nuk mori vesh, në fakt Jo, na këtu na shavoni.